Mestreta e njena e këtë bradoshit, po më vyen me shku dhe të Taherevit, me kqyra orë Besniku pe Amerike, e me shku me po. Nëse njena i kënë, kqyr të reka e ko shpin poshtë, e shkoj me shohën. Po në shumë dyshej, shumë shikus të nderuar dyshej, se e ko e një sebep në Amerikë, e ko pizzerin, e unë dyshej që s'ka më këthy hiq. Ka më nalë që aty me punu në zezën në pizzeri. Edhe qyshe njëne shumë i shkaft është, për 2-3 ditë që atë lanë e naj, në të katërtën ditë ta shtëren pizzën. Për 3-4 vjetë, ai ta merr green cardën. E Ramushja kthehet? Ja shoku jem, Ramushi ka bo lutjet e mëngjesit, Ramushi kësmet për na kthehet president. Ramush Jahjo Gazar. Përfundimi Ramushi të shpia.